Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sabina Mete dhe ndodhem në qytetin e Tiranës për të bërë disa vox pope se sa kohë argjojnë qytetarët e Tiranës për të ndjekur futboll në jetën e tyre. Erdhi një. Kape mos na iki, kape. I kanë ndje kok lëpirsi. Kape. Ikë se s'kam bënë majdanos bleva me mame. Mbalohet. I kanë ndje. Na me po deshje, na majdanosin, çka kemë? Zotri, nuk po kërkon askush majdanosin tënd. Jam gazetare dhe do të bëj vetëm disa pyetje. Po thojti me. Po thaj se do më vrisin mua, po jo. Unë gazetar jam vetme, kisha ndaluar me qef. Po thoj, çka kishe? Atëherë më trego pak të lutem se sa e ndjek futbollin dhe sa kohë argjon nga jeta jota. Ja, po dalim me të marr çik vjetë se ti më lërove nenin mua. Po e u shpretka. Gjithë ditën. Unë nda mëngjesi që kur zgjohem dhe në darkë, rinë në dritare dhe shikoj këta çunat e lagjes ku luajnë me top. Në fakt, e kam fjallën për futbolin e Mirfield. E me të Mirfield luajnë dhe ata me. A i linë si theu kemë në para dy ditëshme. Kurse tani e rani ben lakër se ishte albitër. Ajo, motra e tani të katre diqës dhe nga shpia me, se jaleruan ata Albiter! Zotri, të lutem... Ajo zdi natur, pitani. Zotri, të lutem, e kam fjallin për futbolin, kampionatin Europian, Botëror, Champions League-ën... Këta ti jashtë, me jashtë shtetësit? Po, jashtë shtetësit. Ku me le mami mua të shikojnë këta ti jashtë shtetësit me? Ajo shikon të rditën këshu, telenovela turke. Vien darga shikon Febziun, ku sa ta gjoj legët në për kafe, unë pi kafe, në qikoj ndeshi, më mirë, më blinë banane, me beshën ditë. Zotri, me kë jeni tifos, ju lutem? Me fëke atë, zhupanin. Jo, në fakt, e kam fjallën në futbolin ndërkomtare, europian. Këshu jam e Interin. Pa, jam e Interin për i natë Lenci, se unë be me Milani, se kur i ndam në këta, tha, Lenë, si unë do beja me Milani, tha, po ti me këtë do bejash me Interin, tha, shumë, u bejash shmut, tha. Zotri, të përqen ka shumë loja e Interit, gjithë qka që zhvillon dhe do i lje bananën për Interin? Qa thojnë me unë bananën e odha, se gjitha fringa ju me, unë tre bana ju, po, unë se kam diku na njerë Interin. Unë u bera me Interin për imnat e Lenë, si në të thash njerë. Atër të dashur mish, një rast vërtet i rallë, ku një burë nuk ka ndjekur kurë, asë një ndeshë e futbolit, që ke vërtet njeri i rallë? Unë jam i rallë shumë e po. Jemi që jemi, me qenë se jemi kolegë, të beje unë një dy pyetje? Po pa tjetër, urdhra. Jo, se kam mikrofonin tim. Qështë e ke emri ti? Sabina. Sabina ta këzosh, i kanë dedje, mo filmot tjere. Letë qëtë qëfar të bërë jaj? Ta si Sabina, nuk ke frikti se mo të shkelin me kem ata budalin dy që bredin pas topit aty? Në fakt, nuk e shërin me së të fushës të më marrin dhe mua të më bëjnë gollë, e shikojnë ka tribuna. Qështë ka tribuna? Nuk e ndjek bashkë me këta spofjën ti me, unë mendoja se i ndishe e këshu kema kemë, si me mikrofon dora ta me. Jo, e shikojnë ka tribuna thjesht, nuk mund të ri aty në mes. Ti që nge Mirë, kalojnë të pyetja nëmër 2. Nuk me ndonë ti Sabine përshemull që sporti është për burra? Që nuk bëhesh këngëtare si jenës ati? E, dilë shumë për videoklipi. Zotri, më përqen shumë gazetaria sportive, tension, më përqen shumë gazetaria sportive dhe jam për barazi gjinore që të jemi të barabartë femrat dhe meshkujt. Qështë barabartë e koglë pjusë? Ajo e në qaj shpirëndeshen, ku krasoj dhe e minit të vdekshmin. Moj, qa ka që qesh me vete kjo budalajme? Moj, është budalajme, moj, është i qmendur, me ta qënë të pesa. Në fakt, nuk po qesh me vete, po qesh me ty. Me moj qesh një, ka rajoz, unë të leroj nenin, e disha të bejnë dhe, i që ta, thuj kamrën. Fati kesh, fati kesh. Ta rasa me këte. Zotri. Mbaj men, qa do të bejnë ty une. Mbaj mendere, unë po kur bejmë gazetar du të ishë nga puna të e. Zotri, nuk po qesh me të keqë, që të sau, që të sau. Aj po qesh si skuthme, qesh pazeshu. Jem ka thënë mami mua, kujdes nga këta që qeshin shu si skutha paze. Ti the mamës ja dy lafion? Po pa tjetër, mund t'ja thuash. Mame! Në qa ore i jepet shumë prap televizor kjo? Nesër në po të njëjtë në orë si sot. Mame!
Do dal televizor me. Jo, jo. Thoj dhe atyre, ver alarmin me, dhe thoj atyre shoqeve, atyre kermave që nuk besuan dhe unë. More vesh me. Do dal televizor me. Jam gazetar. Pri, dalin qi, dalin. Do më skuqesh në kokër vesh kur t'vinë shpime. Po më e skuq shumë, e lere të verdhën surbull, se ngjuaj me bukun. Mjafto, mirë, mjafto. Hajt miru pafshim. Ikë ande. Ta thuj kamën, karajos. Lutem zotri, mjafto. Sabine. Po. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Unë nuk do ta haroj kur eksperiencën që më dhe të parën. Ishte kur të bëjmë gazetar, unë do ri vetëm do të them të terve që ti ma ke dhënë atë. Ishte kënaqësi edhe për mua. Edhe mo çaj me. Jo, jo, se... pa merak nuk do çaj fare. Kur të bëjmë gazetar. Kur të bëjmë gazetar unë, bishma takojmë prap, mo çaj, i kam ndëjë. I kam ndëjë. Mame, do të le gazetarime, do t'i pirë në tese. Mu ga truan prap zilgat, mame. E uuuu.